Jida e skulptorit Hektor Dulli nis me historinë e shkollave të para të arteve pamore në Shqipëri. Me një karierë mbi 60 vjeçare, i lindur për të qenë artist, në një intervistë për Report TV, Hektor Dulli rrëfen. Profesor, cili është rrugëtimi juaj në artin skulptural? Ta fillojmë një çik më herët kur kam qenë fëmijë. Kishe qef shikonje alçira që hidhnin këtu ku është Akademia e Arteve tashi. Nxënësit e liceut atëherë punonin, gjitur e kishin edhe shkollën, dhe hidhnin beturina alçije ku ta diun gjëra kështu. E unë fillova të imitoj dhe unë të bëj diçka. E më thanë që bëhet me baltë, edhe mora një qik baltë. Nuk mbaj mend ç'a bëj, po thon çantoni i prindrit, bëj një Titon, Stalinin, Enverin, paletë që i bëj një atëre, po një zot e di, u thon. Edhe që të dukeshin të bardhë e futin në gëlqerë. Dhe që të ngrinin, të bëheshin i vinja afër zjarrit, se kishim një guzhin me kështu, thuaj, me oxhak. Mi po plasin ato, e qanjë, pse m'plasin. Më në fund një kushërir i tim, Uran Hajdari. Po jo, thuta, nuk bëhet ashtu, thuta. Se kjo është gëlqere, ta gëlqere plas. Alqiu nuk plas, ta. Prandaj ta, do t'japi Urani, ta. Alqie, dhe ti bësh ashtu në alqie. Dhe dhe më gjitin kokë. Pastaj u njojta me emrin Odise Paskalit. Dhe kishe idhull, dhe kam betur i tilë për mua. Odiseja, skulptor, ai Paqua, skulptor shumë të mirë. Dhe fillova të vizatoj. Vizatimet e para ishin mbresa nga deti. Deti, nga plazhet, nga këto, bëj një figura, ndej këte. Dhe kopime. Rash në sy të mësusit të vizatimit në shkollën Kosova. Ishte shkollë eksperimentale, shkollë e parë, në 26-ës. Dhe kishte një dritoresh, zonjë ishte, e mbaj mend me shumë respekt, Antonieta Koci. Ishte me gjithë mend pedagoge e madhe. Dhe ajo organizoi një kolektiv, një grup pedagogësh të cilët janë të paharruar. Unë mund t'i citoj emër për emër të gjithë. Dhe në mësuesit që kam pasur, dy më kanë mbetur në mendje. Mësuesja e gjeografisë e hëma e Robert Ndrenikës, që ishte zonjë, dhe që moram vesh më vonë donde të bëhesh teatrin. Më ka thënë vetë ajo, vite më vonë. Dhe Daniel Ndreka, një shkodran i moshuar, mësues i vizatimit, i cili më lidhi me Andrea Kushi. Andrea Kushi në atë kohë ishte shumë i vjetër, kaq sa jam mund tash, tër mund ishte. Dhe i shkoja në shtëpi dhe vizatimet e ato mësimet e para i mora nga Andrea në shtëpi. Mandej mbas kësaj u ndoqa kurset e vizatimit që drejtoheshin nga Safo Marko në shtëpinë e pionerit. Aty jam njohur për herë të parë me Zef Shoshin, me Thoma Thomajin, me Sami Turkun, Gjemal Laci, kanë qenë sa shok, Edison Gjergo, në më zgabojmë. Dhe doqëm rrugën tonë, mora skulpturën, barova liceun, pedagoge e nderuar, ishte zonja Koljaka, apo Hoshi, Kristina Hoshi, një pedagoge e shkëlqyer, një mësim dhënëse jashtë zakonisht në nivel, e cila më dha elementet e para të se si ndritohet, se si bëhet skulptura, se si procedohet. Pastaj kishim pedagog të anatomis Janaç Paçon, pedagog të histori artit Odise Paskalin, leksionet të cilat ishin leksionet të shkurtra, te për koncize, po të gjitha me brumë. Në 1955, për herë të parë, pa mbaruar liceun, mora pjesë në një ekspozitë, dhe pata mbështetjen e disa njerëzve të shquar të kohës, si që ishte Odiseja apo Laskush Poradeci, dhe Bardyl Kosova, ishte një njeri shumë i mirë, shumë i aftë, që merresh jo vetëm me kritikën letrare, dhe, po edhe me kritikë artistike, kupton, kishte nivel, ishte përgatitje. Pra këta tre njerëz ishin ata të parë cilët më favorizuan për të ecur më tutje, kupton? Sepse artistët kanë nevojë për dorëzdrokitje, kupton? Dihet ajo. Dhe këtë portret unë e kam humbur rastisht, ka humbur. Të mos hyjmë në thella, si e tek, vetëm është Facebook-un e kam ekspozuar atë, është një portret vajze,
një shoqja time, Donika Bashe, fatkesht ishka vdekur, ishte vogël atëherë ajo, një vit më e vogël se unë, dhe unë i bëra portretin. Portreti parë që edhe u ekspozua. Një vit më vonë bëra një tjetër portret që ruhet në galeri dhe ai portret. Kjo kam humbur, kam mbetur vetëm fotografia që kam bërë unë atëherë kur mbarova punën. Dhe më ndej unë shkova në Çeki, në shkollën në Prag, në shkollën industriale artistike të Pragës, i një niveli bashkëkohor, i ndërtuar mbi eksperiencën e shkollave gjermane të Bauhausen, ku gërshetohesh arti dhe biznesi. Po ishte një shkollë estetike që mësoj jo vetëm zanatin, po edhe parime të fuqishme estetike të cilat ne na drejtuam në të ardhmen. Unë zgjodha me to, aty kultivoheshin rrymat lira, volën e smeri që quheshin, rrymat lira, pra që nga realizmi deri tek rrymat kohës, abstraksionizmi, etjera, etjera, etjera me radhë. Me që më folët për rrymat e lira, por arre, që temën e diplomës e kishit punuar me një koncept jo aq realist, abstrakt, çfarë ndodhi me këtë temë diplomë? Shiko, nuk mund të thuash jo realist, këtu problemi është, sepse ne ngatrojmë ca gjërat në njerë, nuk varet nga mënyra si e punon, varet nga këndvështrimi dhe nga zgjidhje kompozicionale. Po, krahasoj, po të marrësh, ajo ishte në radhë para ato dy figura që ishin një vajzë dhe një djalë, fillimi i dashurisë si njohjes një çifti, sigurisht në parametrat e kohës, aq sa rrinin dhe a unë kam përjetuar atë moment, se ishte i ri, unë nuk kam lindur plak. Skulptori që ka realizuar me mjeshtëri përmendore në Mushqetës, në rrugën Tiranë-Elbasan, metalurgun me Krista Qeramën, lapidarin e 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, e së fundi, bustin e gjuhëtarit të madh e Qerem Çabejit në Akademinë e Shkencave, deklaron jo pak vepra të dëmtuara e të humbura. Dhe nga gjithë këto skulptura që kanë atë romantizm në tyre, juve natyrisht shumë vite më pas bët vepra të skulpturës monumentale, vepra të një karakteri krejt tjetër. Cilat kanë qënë disa nga ato dhe ku kanë qënë të vendohë? Unë historinë kombi tim duhet të përqoj në veprën time. Ashtu që ka përquar francezi, gjermani, rusi, apo kushdo qoftë, apo treshja e monumentale, monumentalistëve të mëdhenjë meksikanë si Queros, Orozco dhe Rivera, kanë bërë. Profesor, po të pyes për veprat e tua, disa nga titujt e veprave të tua. Unë tani, me që ra, po e fillojmë nga monumenti përmendorja luftës në Mushqeta. Dhe para, është në Vërzhit, është ngritur, kushtuar, ishte para dhoma e çlirimit të Tiranës, aty u vendos çlirimi i Tiranës, sepse një grupim shumë i fuqishëm gjerman i ndarë në dy pjesë, një pjesë do të kalonte nga Peqini, tjetra këthe nga aty ku u bë prita, dhe do të shkatronin Tiranën, do hidhnin erë Tiranën, pra ishte shumë, edhe pastaj bashkoheshin në Vlorë për të larguar, ishin trupa në tërheqje, edhe aty u bë prita, ajo ka qenë një luftë e vërtet. Dhe nuk ka pretendime të tjera veç kësaj që them. Dhe unë e mora me shumë qef atë, dhe mendova që në bashkëpunim arkitekti ka qenë Koço Mio, me cilin kam pas marrëdhënie shumë të mira, dhe më bëhet qefi që e përmend tani, sepse e kemi harruar, se ndonjëherë duam vetëm shumë sa tjerë, po më takon ta them. A i më sugjeroj që të grushti Mushqeta të ngrihet më në mes rrugës. Pra, dha iden e bukur, kupton, të devijimit të rrugës. Kjo është zgjidhja arkitektonike e vendosjes së grupimit skulpturor përmendores luftës dhe Mushqeta. Pas kësaj, unë bëra një relief të Skënderbeut, në Gjirokastër, mora pjesë në relievin e kryeministrisë në bashkëpunim me Kristaq Ramën, Montaz Rami dhe Shaban Adarin, mora pjesë në relievin e luftës 20-s në qafën e Koçiut në Vlorë, dhe
kam disa tjerë tani të po të rri, kupton, të mendohem një qik, kupton, monumentin e rezistencës në Durrës, bashkë me Fuad Dushkun, altorelievin në palatin e kongreseve me të ndjerin Sofokli Kocin, që fatkeqësisht u largua nga jeta shumë njëri, dhe po të mendohem kam dhe ndonjë gjë tjetër, po që nuk më kujtohet tashi, sepse mosha bën punën e vet. A janë të gjitha këto monumente në vendin ku janë vendosur atëherë? Ato janë, po ato do të nuk do jenë. Pse nuk do jenë? Relievi Gjirokastrës po shkatërrohet, se është në beton. Relievi Musheta po shkatërrohet, se është në beton. Dhe keqja ton është që duke filluar nga galeria arteve, që për mua nuk kryen asnjë funksion, sepse s'ka as gipsotek, që gjithë punimet tona atje janë shkatëruar, punimet tona ka humbur, unë kam disa punë të cilat kanë humbur, më falë, po, galerie arteve, po i numroj, grupi skulpturor, brez pas brezi, kam mbetur një fotografi, sepse pjesa tjetër puna u thye në shpinë qendrore të oficerave, një grup oficerësh, pianec e thyen, me 1967. Tjetra, guri rënd vetvend apo toka ime jeta ime, një malësor, mbi 2 metre gjysmë figur, u mor nga galeria e arteve, nuk më intereson kush ka qenë drejtor, dhe me urdhër të kujt, e quan në llogaj të Tropojës, atje u thye ajo punë, 2, ka mbetur fotografitë kësaj. 3, Metalurgu, punë e përbashkët me Krishtaq Ramën, një punë që ka mbetur vetëm fotografia. U mor nga galeria e arteve, shkoi në kombinatën e autotarkëtorëve, nuk dihet ku është. Pra, shumë punime, puna e parë timja, shkoi në Moskë, u ekspozua dhe kur erdhi, humbi. Nuk dihet ku është. Pra, shumë punime më kanë humbur, kupton? Shumë punime tjera, portrete më the tash, sa më vjen ndonjëherë keq për veten time, po edhe keq për brezin, se nuk jam unë i vetmi që e vuaj këtë. Parqet dhe sheshet kombëtare janë të populluara më së shumti me veprat e realizmit socialist. Debatet e pas 90-s për vlerat e tyre janë kthyer në një bumerang për veprën dhe vet autorët. Të ikën gjithë jeta, gjysma e jetës, gjysma e krimtarisë, të ikën bosht, të ikën kot, sepse nuk ka është interesuar njëri për t'i derdhën broncë. Dhe të fundit herë, kur ju luta Ministres Arsimit për të derdhur relievin e Skënderbeut në kuadrin e 550 vjetorit të vdekjes Skënderbeut të realizosh në broncë, nuk më dha përgjigje fare. Fare. Pra ne nuk na begenis njeri, por asnjëherë shteti nuk ka qenë i pranishëm për jashtë rastin që ta them me gjithë zemër, atë satisfakcion që kam ndjerë kur realizova bustin e Qerem Çabejt, kryeministri ishte i shumë i predispozuar për të ndihmuar, jo vetëm që më ndihmoi materialisht, po më ndihmoi në të gjitha drejtimet. Dhe kjo do të ishte në nder të gjitha tyre që të ndjekin shembullin e tij. Sepse sa i domosdoshëm është shteti që punimet të artistëve ti marri, ti lançoj dhe këta artisti nderoj, se sot janë nesër janë. Heroin të Vigut, disa vite më parë u tërhoqën zvarr dhe u hodhën në kosh të plerave. Një pjesë e skulpturave monumentale të heronjve të luftës apo të liderëve të komunizmit u zhdukën edhe pse ishin pjesë e fondeve të zgjedhura të institucioneve. Shkatërimi me demonstrime vulgare nisi të justifikohej si një sulm ndaj artit socrealist. Artistët u lënduan në shpirt dhe u tërhoqën sërish në shenjtërinë e punës krijuese. Përdoret një shprehje të bukur, neve, pra folët edhe për kolegët tuaj, cilat nga ato veprat shumë të rëndësishme janë dëmtuar edhe të kolegëve tuaj të njohur si Odisse Paskali, Krishtaq Rama, të gjithë ata që përmendët juve, me të cilët keni udhëtuar në rrugën e artit skulptural. Falë, po ditë them këtë, që në fondin e galerisë arte, që nuk ekziston në fond për skulpturën, nuk ka më gipsotek, kupton? Biles neve nuk shkojmë atje të. Aty kanë bërë një drejtor që ne nuk e njohim fare. Ai vjen nga Prishtina. Ai mund të jetë djalë shumë i mirë, shumë i aftë,
shumë i ditur, po ai nuk njeh autorët. Kupton? Dhe në qoftë se nuk njeh, të paktën ti marri të bëj një takim me këta njerëz. Kupton? Absolutisht kupton apo jo nuk është. Që të themi dhe ne fjalën tonë, se si duhet të jetë një galeri arti bashkohore. Më fal, kam një dyshe tek liçeni. Është e vetmja punë në bronz e derdhur që i gëzojmë që e kam gjallë akoma. Një partizan që pi ujë, kupton? Partizan, një luftëtar. Varja emrin si duash. Po partizan ishte tek e fundit. Kupton? Dhe asnjë tjetër kujdes, kupton apo jo? Edhe kam ndërhyrë fuqishëm që edhe aty ku është vendosur ajo të marr kontakt me një far bledi gonxhe që e marr telefon dhe s'më përgjigjet. Sepse ai merret me këtë punë për t'i gjetur një vend asaj pune siç e meriton. Kupton? Se s'ka asgjë të keq që të vendoset brenda Tiranës. Kan vendos një lab këtu, mirë kanë bërë, që nga Selam Musaj, dakord, po e ka një vendim për të vendosur një punë. Në kuptimin racional, të vlerës që ka, të rëndësisë që ka dhe të realizimit artistik. Si që vërare, në këtë debat, në këtë apel, në këtë thirje tuaj, ajo që keni ju merak është keq kuptimi i konceptit për artin e realizmit socialist. Pra jeni për një koncept liberal, demokratik të jetës, ndërsa artin e shikoni me një këndvështrim më të specializuar. Do të ishim shumë të nderuar t'ia u shpjegonit publikut këtë mënyrë konceptimi që ka sjell edhe keq kuptimin, edhe dëmtimin e veprave të artit. Bëre shumë mirë që bëre një pyetje të tillë, si të rrezikte mua, se ndonjëherë pasioni të heqet dhe logjikën, kupton? Dhe un po të them një send. Për mua art realizm socialist nuk ka. Ç'është ky art realizmi socialist? Ç'është kjo? Gorki e ka thënë një fjalë, socrealizëm, si t'ia dhëmë emrin socrealizëm. Ti thuash realizëm socialist veprave të bukura? Sepse që nga realizëm socialist këto, se i pas që kanë bërë këto të Enver Hoxhës. Atëherë të marrim dhe hidrocentralin e Thjeshtës, ta shkatrojmë se e ka bërë Enver Hoxha. Të shkatrojmë, kupton, të lem kënetat, kupton, që të vit në hanë mushkonjat. Të lem njerëzit pa shkollë si që kanë filluar të lem pa shkollë, ka ardhë prap analfabetizmi. Janë njerëz analfabet që s'kanë shkollë. Pra ato të mira që bën ata, ti pranojmë të mirë që na. Sepse nuk e bërjen veri ata, i bën njerëzit. Njerëzit lanë kokën në fjersë atje kur punonin, që ndërtuan në hidrogen. Atëre, cilat janë bazat për ta kuptuar të bukurën në artë? Tani e bukura. Po të marim, referojmë me Ismailin, se është folur për Ismailin, edhe me veprat më të mira që janë hedhur gjatë 50 vjetëve të kaluar. Nuk mund të thuash Ismailin realist, socialist. Mund të thuash do? Ai është se Ismail Kadareja me veprat e ti të cilat kanë bërë jehon gjithë botë. Merë veprat tona. Unë i kam ekspozuar disa. Nuk kam parë, asë njerën që të thotë, oreq, që janë këto shumë të rjerë që ke bërë, për kundërësit. Të gjithë njerëzit flasin bukur. Atere, vepra tonë janë ata, është opinioni atyre njerëzve. Në këtë, pra, qështë kuj realizmë socialist? Po, kjo që kam unë këtu, është ajo, po, është një pike, në një dorkazmë tjetër në pushkë. Sepse, ishte koha ku propaganda donte t'i bënte jehon figurative konceptit të vetë të ndërtimit, të socializmit, me indorkazmën dhe tërpushkën. Shqyqyrë që nuk thanë dhe librin, se s'kishim ku t'ja vinim librin. Pra, këto janë vepra që nuk kanë vlerën, vlera e tyre që ndronë, dhe unë për këta jam shumë mirë njohës, edhe opinionit të miqve të mi, kur kam bërë në indorkazmën dhe tërpushkën, Danish Qukniu, një artist i mrekullueshëm, miku ynë që iku para kohë, më tha Hektor, kjo mund të mos ketë zgjidhje kompozicionale të duhur, sepse kështu duhet, po ama është realizuar, mjeshtërisht është realizuar bukur, pra diçka mbeti nga ajo punë. Apo jo. Pra, kritika artistike të kapi vetëm këtë, çfarë mbetje pozitive kanë këto vepra, se marrin të kundërtën e kësaj. Bredhi njerëzit kupton mbas formave të abstrakte. Po edhe ajo ka një kuptim. Figuracioni kur nuk humbet,
dhe në veprat më të padeshifruara figuracionin dihet. Marim veprën e Zatkinis, që është në Rotterdam. I kushtohet 30.000 vetëve të vrarë nga aviacioni gjerman. Është një figurë patetike, që prapë dihet figura njerëzore, po e çfituruar. Apo jo? E para, e dyta, veprat të Henri Murit, ku koncepti deformacionit është në shërbim të afirmoj realizmin, jo të amohoj realizmin, të ngrej atë në, të ndaloj nga erëndom ta, të ngrej në pjadestal. Pra, kjo është që është koncepti. E treta, arti modern, si mas Arkipengos, nuk është thjesht raport vëllimesh po flasë për skulpturën, apo ngjyrash, është vepër e krijuar me forcën e shpirtit dhe të imaginatës të shndruar në stil. A më kuptoni apo jo? Pra e vërteta është e bukur dhe e bukura është e vërtet. Këtu duhet të të synojmë. Se në mbytën realizmi socialist, këta të realizmi socialist. Parë shikojmë këta të realizmit, jo realist. Veprat u krijuan nga skulptor të shquar, Odise Paskali, Krisaq Rama, Hektor Dule, Muntaz Drami e të tjerë. Por ende nuk ka një album rehabilitimi, siç është Realizmi Socialist Shqiptar për pikturën, projekti realizuar nga Galeria Kombëtare e Arteve në Tiranë. Nuk ka ndodhur një projekt i tillë me artin skulpturës. A mendoni ju se ka një diskriminim të këtij arti nëse ka projekte të tilla për pikturën dhe mungojnë për skulpturën dhe sidomos për të vlerësuar puna juaj e lodhshme me orë të gjata në studio, në mykun e studiove, në lagështirën e tyre dhe në pluhurin që nuk ju ndajet gjithë jetën. Zonjë, unë do të thonjë këtë gjë që një drejtor galerie, si është Artan Shabani, ai nuk është tani drejtor atje, ai mundua të bëjë diçka për pikturën dhe vizatimin. Dhe e bëri, aq sa mundi ai e bëri. Për skulpturën nuk pati mundësi, sepse nuk u shkollaj që të hysh kësaj pune. Të hysh detin në këmbë, nuk i dim dot. Vetëm njëri i hyri në këmbë. Kjo do të bënte edhe këtë. Nga ky album do të dilte një e vërtetë. Që çfarë është bërë dhe çfarë duhet të bëjmë. Se këto që janë bërë, dakord, po ne ç'po bëjmë? Shteti ka për detyrë të thërresë artistët për ngjarje të rëndësishme të kohës, po këtu po na ngatrohen gjërat. Çdo gjë që i kushtohet luftës qen ka e keqe. Po mohohet lufta e fundit nacional shërimtare, po janë vrarë gjithë ata njerëz më. Un jam prirur gjithmonë drejt të djathtës. Pse e djatha pasuron? Po ama edhe majta fisikron. Apo jo, është apo jo? Nuk është vetëm për një shtresë shoqëri. Tema e luftës është mënjanuar komplet, kupton apo jo? Gjakçeni ishte ai, që u derdh. Jo, ishin vëzhgjit tan, ishin baballarët tan, kupton? Unë çdo shtëpi shqiptare, të mos themi, kupton, të gjithë kanë ndonjë të vrarë të luftës, kupton? Pra, këto monumente kanë qenë dhe një frymëzim i sinqert i skulptorëve të brezituar. Fal, jo vetëm frymëzim i sinqert, po frymëzim i artistëve. Me kërkesën ishte në unitet. Ishte në unitet dhe është gjuna sepse kemi skulptor shumë të mirë, djem shumë talentuar. Shumë të talentuar, në skulpturë kanë fjalën. Nëse do të dëshirojë të bëjë një nga personalitetet monument, cila do të ishte ëndra juaj? Që do bëj një unë? Unë do të fillojë një herë për një herë me ata që kanë të drejtë të jenë jo thjesht një bust, po statuja dhe grupe skulpturale. Vlezhdi Frashi. Jo vetëm në Pogradec, poeti i madh, Lazgushi, po edhe në Tiranë. Pra, njerëzit e penës, sepse po bredhin mas njerëzit të pushkës. E treta, flasim për arvanitët e Greqisë. Bubolina, Mjaulisi, Kolokotroni, Marko Boçari, Kundurioti, Odise Andruco, që janë të gjithë këta, këpëton, Kolokotroni, ku i ke? Ti mbure shtua që jenë shqiptarët ata, kleftë armatolët që në bënë revolucionin grek, ku i ke një figurë të një arvaniti të lavdishëm, këpëton, nga këta që përmenda unë? Ta dhe shteti të financoj në bugjetin e vetë
edhe për artin, për kulturën, për skulpturën, sepse nuk kemi në qytet asnjë skulptur. Ku është monumenti lirisë që do bësh? Ku është monumenti i fitores të demokracisë? Ku janë? Ku janë sheshet? Në Durrës kanë mbledhur Tina Turner, i bje, që anë ato? Provincializmën të në përjo. Në duhen pra figurat të kombit. Faleminderit përfundimisht për intervistën. Duhen figurat të kombit. Hektor Dule është një emër i madh i skulpturës shqiptare. Në supet dhe në duart e tij mbartet mundi i veprave, sakrifica dhe historia e artit shqiptar.